Gjykata e lartë në Mbretërinë e Bashkuar e ka shpallur të lishëm planin e qeverisë për të dërguar emigrantët e palishëm në Ruanda. Gjykata vendosi ditën e hënë se skema nuk shkel konventën e OKB-s për refugjatët dhe as ligjet për të drejtat e njeriut. Por rastet e 8 azilkërkuesve nuk janë shqyrtuar si duhet, ndaj dhe nevojitet që të rishqyrtohen, ka vendosur gjithashtu gjykata. Duke reaguar, ministri e brendshme Suella Braverman u shpreh vendosur për të vënë në punë skemën e deportimit në vendin afrikan. Ne gjithmonë kemi deklaruar se kjo politik është e lishme dhe sot gjykata e konfirmoi këtë, deklaroi Braverman. Plani për dërgimin e azilkërkuesve në Ruanda u paralajmërua nga Priti Patel, ministri i brendshëm i qeverisë së drejtuar nga Boris Johnson. Fluturimi i parë për largimin e migrantëve nga territori britanik, i planifikuar për në 14 qershorin e kaluar, u bllokua pas kundërshtimeve të avokatëve të azilkërkuesve dhe përfaqësuesve të disa shoqatave të bamirësisë. Fitoria e qeverisë britanike në këtë kontekst nuk do të thotë se avionet me migrantë mund të nisen më njëherë, pasi çështja mund të apelohet në gjykatat britanike. Gjykata Europiane për të drejtat e njeriut vendosi gjatë verës një parandalim për dobimin e emigrantëve, pa përfunduar të gjitha proceset ligjore në Mbretërinë e Bashkuar.